Në kuadrë të projektit, qytetarët aktiv për monitorimin dhe ofrimin e shërbimeve publike vendore në përmjet teknikave të vëzhguesve të trejnuar, u organizuan në Pogradec një vizit studimore. Pas fjallës përshëndetse, aktiviteti vjeri me prezentimin e rezultateve të projektit deri në këtë moment, si dhe përcjellja e eksperiencave të tërinjve nga puna në terrenin e bashkive Elbasan, Tharrik, Belsh, Peqin dhe Gramsh. Aktiviteti vijoi edhe me shkëmbimin e eksperiencave me organizatën pogradecare Ungruaja. Në Pogradec ne sot kemi sjell përvajsues nga 5 bashki të qarkut të Elbasanit, për të shtuar Pogradecit edhe një element tjetër turizmi, jo vetëm të detit edhe të liçenit edhe të diellit, por edhe të seminareve dhe të konferencave. Qëllimi i këtij takimi është për të prezantuar këtu sot nga këto bashki rezultatet e një aktiviteti nëpërmjet të cilit ne bëjmë të mundur pjesëmarrjen e qytetarëve në vendimmarrjen e bashkive për të përmirësuar shërbimin e të ndryshme që ato i ofrojnë qytetarëve. Grupet e trajnuara në çdo bashki kanë vlerësuar mbi bazën disa standardeve të cilat përgatiten nga ne dhe nëpërmjet këtyre vlerësimeve ata kanë nxjerrë në pa ato probleme të cilat bashkitë duhet të adresojnë dhe duhet të përmirësojnë. Nëpërmjet këtyre vlerësimeve në bashkëpunim me bashkitë këto grupe influencojnë buxhetin e bashkisë për të përmirësuar ato që ata vëzhgojnë se nuk është në standardin e duhur. Aktiviteti ka qenë shumë i suksesshëm me një pjesëmarrje shumë të madhe, veçanërisht të brezit të ri, shumë i interesuar për të qenë i pranishëm, për të qenë aktiv, për të dhënë idet dhe për të ngritur zërin në mënyrë të veçantë në vendimarrjen e institucioneve tjera si që janë bashkitë. Si klub ekologjik ne jemi një organizatë më shumë rinore që promovojmë ato ideale që ka shoqëria civile për të bashkëpunuar me qeverinë, po edhe me komunitetet, me qëllim që të arrihet një bashkëveprim i tillë që të shkojnë përpara, ashtu siç duam ne, aq më shumë që veprojnë në fushën e mjedisit, i cili është faktor që bashkon të gjithë popullsinë, pa dallime. Qëllimi i këtij projekti ishte aktivizimi qytetar dhe forcimi strukturave komunitare në nivel vendor përmes ndërgjegjësimit dhe mobilizimit të tyre në monitorimin dhe vëzhgimin e ofrimit të shërbimeve publike.